Mendon se ju në gjendjen më të mirë. Ky lum që rrjedh ka diçka të rrall. E veçanta e këtij lumit është se në këtë lum e kemi një specie të veçantë të peshkut, lloj veçantë të peshkut që në periudha shumë të hershme njerëzit kanë doktoruar me këtë lloj specie të peshkut. Tani edhe në kohën e Nesudit ekziston ky lloj peshkut, po mbi fshatse për shkak të ndotjes të lumit që edhe për shkak burimeve që i kena marrë për ujësjell, o zvoglu kapaciteti i ujit, të armën shpresojme që do të bëhet pastrimi, rregullimi i shtratit lumit edhe përsëri do ta kemi atë specie edhe gjatë tër lumit.